Bëhet fjalë për një dokument që është produkti i Këshillit Nërfetar të Shqipërisë në lidhje me projekt ligjin e ri. Në fakt është ky dokument vjen si fryt i punës disa ditore të një grupi specialistësh nga të gjitha komunitetet fetare që kanë punuar në Këshillin Nërfetar të Shqipërisë duke shërtuar dhe duke pasur të gjitha elementet e këtij projekt ligji. Në fakt, ashtu siç paraqitet edhe në dokument, Këshilli Nërfetar i Shqipërisë është me një letër zyrtare që është drejtuar të gjitha institucioneve më të larta të vendit tonë, duke filluar nga kryetaria e kuvendit zonjës Lindita Nikolla, kërkon në një farë mënyrë ndalimin e të gjitha atyre elementëve siç parashtrohen në ligj dhe në projektin tonë, të cilat janë të dëmshme për dinjitetin e personit njerëzor, janë të dëmshme për shoqërinë shqiptare dhe janë të dëmshëm për marrëkomin tonë. Në fakt, ju referohemi kryesisht ligjit për nanat surrogate, ligjit për sterilizimin dhe ligjit për abortin. Besoj është një moment ku të gjithë bashku si shoqëri duhet të jemi pro e në mbrojtje të gjitha të nevlerave njerëzore që shkojnë në të mirën e vendit tonë, në të mirën e shoqërisë tonë.